ose don informacion të sakt nga përgjimet që i kanë bërë Putinit, që Putini po përgatitet për një luftë të rejtë botërore, për ta sulmu Finlandën, Gjermanin, Suedin, Albinit që bën politika rusës sërbe, se besoj këtë. Albini është aleati mi math i perëndimorëve dhe është antiserbi mi math ndër të gjithë politikanët e mëdhenj që ka pasur aty. Dhe po të them që Albini është varmisi i Serbisë. Këta jo ta kupton një mbas një 3-4 vjetësh. Oke, okay, rrim në aktualitet vlerë. Vetëm një, po, vetëm po, shkurt. Po. Te e ban Alfred Sako vetëm për shkak të klitkimeve nga gjemoti i vetëvendusës. Pra ka, ka lidhje fare. Ka nevojë Cako për klikim. Ka nevojë fare. Ju lutem juve të vetëvendosjes asnjë klikim dhe asnjë koment pozitiv për mua për këtë çështë. Okej. Okay, okay. Nuk e ndajmë në politikë situatën se ne shërbejmë vetëm shqiptarisë kudo që është. Blerë Gjakova, çfarë ka nga aktualiteti? Njëkohësisht nga këto aktualiteti javën që lëm pas qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut së bashku me qeverinë e Kosovës për herë të dytë kanë pasur një pse ndodhin këto çaka të rëndësishme në këto takime? Këto takime fillimisht ishte për herë të parë ku një parti nacionaliste siç është VMRO DPMNE vjen në Republikën e Kosovës dhe pritet me normat më të larta të shtetit të Kosovës. Dhe është interesante sepse në qoftë se analizohet fjalimi i Mickovskit, do thotë kryeministrit të Republikës së Maqedonisë, ka një sër falënderimesh që i bën direkt drejt për së drejti kryeministrit të Kosovës, po njëkohësisht edhe kur e flepurit, pse ndodhi? Unë mendoj që përderisa dy kryeministrat më të izoluar të Ballkanit, po, siç është edhe Mickovski, njëkohësisht edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kanë gjetur një gjuhë të përbashkët për të shëshitur apo për të bërë strategji të reja. Shqipëria e Edi Ramës dhe Vučićit. Pikrisht, mund të jetë kjo një ndër strategjit, po strategjia tjetër nuk mendoj që është vetëm geopolitike, sa është edhe ekonomike. Duke njohur që trendet e mëdha gjatë vitit të kaluar dhe vitit që lëm pas 2022-2023 janë rritur shumë mes Kosovës dhe Maqedonisë. Por unë mendoj që caku më i pështirë që ishte gjatë këtij takimi ishte edhe fjalimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, ku u bë si temë shumë aktuale edhe gjuha shqipe, në do të ligji gjuhës shqipe. Unë mendoj që nuk i takon një kryeministri të fletë për ligjin e gjuhës së shqipe, apo të bëhet një zëdhënës i Mickovski, sepse ishim bashkë. Se çfarë tha Albini për gjuhën shqipe? Ai tha që gjuha shqipe nuk është gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ç'është kjo mbrapa? Pikrisht sepse shumë dallon kryeministri Albin Kurti opozitar me unë tash që jam qytetar Republikës së Maqedonisë së Veriut, njëkohësisht që kam qëndruar edhe afër kryeministrit Albin Kurti, ku kemi diskutuar shumë shpesh në lidhje me ligjet dhe çdo gjë tjetër politike. Unë personalisht jam prekur shumë kur kam dëgjuar një fjalim të tillë. Mua më duket panses, më duket një kalkulim i shpejt i tij, i pamenduar mirë, sepse në qoftë se analizohet. Është shumë antishqiptar. Nuk mund të them antishqiptar, unë mendoj që është nxituar në gjuhën e tij, mirë, por nuk ka kalkuluar një gjë se sa ka kjo ndikim në Republikën e Maqedonisë. Sepse kjo çfarë ndodhi? Rriti një nacionalizëm tek maqedonasit, në qoftë se futesh në përjet, faktikisht maqedonasit e përdorin platformën X. Ka një rritje të madhe të nacionalizmit. Shovenist, tek maqedonasit, tek të rrymat, ku ka ndalu në përkrajet kryeministrit Albin Kurti, si kur se shikni një njeri që është shqiptar, po, edhaj, të tjil. Po, dhe mua më vjen shumë kesh që shumë pak njerës ka ndalu të flasin hap të zi për këtë tematik, në veçantinë e Republikën e Maqedonisë së Veriut, më vjen shumë kesh që kjo nuk është bërë tem diskutimi, ja, rrethin ka tropa e bëjmë dhe ti po flet. Sepse është shumë e rëndësishme, të gjithë i dim hallet dhe problematikat të cilat është duke vazhduar të ndodhen në Republikën e Maqedonisë, sepse në qoftë se gjuha shqipe është duke u cunguar, sepse jemi edhe në muajin e nëntorit, urimet gjithë shqiptareve ditën e alfabetit të gjuhës shqipe. Njëkohësisht duhet të jemi shumë të kujdesshëm edhe të parashtrojmë pyetjen se sa fillore shqipe janë në manastir, sa fillore shqipe janë në Kumano apo në qendrat e tjera që ka në Republikën e Maqedonisë. Për ta rrumbullaksuar dhe për të mos e zgjatur, duhet të jemi shumë të kujdesshëm kur japim deklarata të ngjashme siç ka dhënë dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ne çike entuziazëm ti për shqiptarët që vinë në pushime në 10 vjetori, muaj që shqiptarët vinë me pushime në Shqipëri.
java ka qenë ngarkuar me situatat pa këndshme, jo siguria, jo këtë. Ka pasim shqiptar nga Kosova. Ka mundësi ti thua shqiptarve një lloj entuziazmi po, për situatën po. Këtu, sepse janë trëmbur njerëzit. Këturi ti? Unë isha pjesëmarrës i protestës ditës së njëjtë, po? Dhe më beso, shkova atje me një qëllim të caktuar, Manush. Në qoftë se unë do të shikoja një politikan të vjetër apo të ri, të një force klasike apo force të re politike, ishta protestues i parë që do t'i merja zvar nga ajo protest, por ajo protest ishte protest e prindërve të nxënësve, e fëmijëve të vegjël, e qytetarve të thjesht, të cilët treguan më së miri që ky vend ka akoma qytetar, mm-hmm. të cilët luftojnë dhunën. Shumë është mirë kjo. Por ajo që më bëri përshtypje ishte më në fund trafiku në Tiranë nuk u dëgjua një bori, nuk u dëgjuan të bërtitura, njerëz që ndalonin, hapin krave. Pra kur duam, kur duam ne në vetvete nxjerrim dhe anën shumë mesazh mirë dhe anën qytetare. Si jemi shumicë kjo gjë? Patjetër është shumicë e heshtur. Shumicë e heshtur. Por njëkohësisht Manush jemi në javën e festave kuqezi. Po. Dhe ofertat nga kompania Kontak nuk ndalojnë, meqense doja lajmë të gëzuar. Po, lajmë të gëzuar. Çmimet më të mira për apartamente komode i gjeni te projekti Oxa, 1+1 vetëm 59.000 euro në zonën e Freskut. Një rezidencë trekaçe me intensitet ulë ndërtimi dhe ambiente të gjelbëruara. Rezervoni tani shtëpinë tuaj të re duke kontaktuar në numrin tashmë klasik 068-20-49-444 dhe agentët ju shpjegojnë më shumë rreth ofertave. Pra ka edhe një Shqipëri të mirë Manush. Aktualitet, Alfred Sako, mi kap 3-4 pikat e tua me shpeci që të karakterizon. Këtu brenda vendit, sigurisht do të përmendja situatën e rendit dhe trafikun e madh të bllokimin e rrugëve, qoftë sidomos të rrugës së Durrësit që vuajnë njerëzit me orë të tëra. Ndërsa për sa i përket situatës së rendit, pak a shumë jemi si në kohën kur mafia siciliane kontrollonte politikanët deri lart, deri ke Andreotit, paktën siç thuhet. Dhe kjo pra merr pjesë mafia në kontrollimin dhe bashkëpunimin me policinë, mafia ordinere, se këto s'mund t'i quash edhe në kuptimin e vërtet fjalës mafje, se këta s'kan as kod nderi, as ta vrasin njëri tjetrin. Sot han dreka bashkë edhe sa ndahen marrin njëri tjetrin telefon duke i bërë kurthe njëri tjetrit. Sigurisht, shiko, në qoftë se do marrim në ndim mitologjinë e lasht greke dhe do marrim Posejdonin, që janë ndërkombëtarët, ajo hyu e detave, Zeusin, që është qeveria e Shqipërisë sotme, dhe Hadesin, që është mafia nën toksore, ka një bashkëpunim midis Zeusit dhe Posejdonit, atyre ndërkombëtarëve ande, që e ndihmojnë Zeusin që në bashkëpunim me Hadesin, me mafjen dhe me krimin ordiner të mbaj pushtetin dhe të ndajnë në këtë pushtet dhe të kontrollojnë të dy së bashku. Është skandaloze që një njeri që kap me forcë dhe areston ish presidentin, ish kryetarin e kuvendit.